Përshëndetje të nderuar shikues të Blu Televizion, do të jemi së bashku në edicionin informativ të orës 14. Do ta nisim edicionin me zhvillimet më të fundit të ndodhura në politikë. Orë të nxehta shënohen në Partinë Socialiste ku pritet të konkretizohen së fundmi listat për kandidatë për deputetë në zgjedhjet parlamentare të 11 majit. Kryesocialisti Edi Rama gjatë mbledhjes së grupit të Partisë Socialiste ka bërë të qartë se zgjedhjet e ardhshme do të kenë një reformim të grupit të Partisë Socialiste. Asnjë deputet, qoftë burrë apo grua, që ka fituar qoftë edhe një mandat nën siglën e Partisë Socialiste, nuk do të ketë më vend në listën e sigurt të socialistëve. Orë të nxehta në Partinë Socialiste, ku pritet të konkretizohet lista për kandidatët për deputetët në zgjedhjet e 11 majit. Pas takimeve intensive për dy ditë rresht me ministrat dhe drejtuesit politikë të qarqeve, kryesocialisti Edi Rama iu drejtua mbledhjes së grupit të Partisë Socialiste ku u bëri të qartë të tijve se me zgjedhjet e ardhme do të ketë një reformim të grupit të Partisë Socialiste. Asnjë deputet, qoftë burrë apo grua, që ka fituar qoftë edhe një mandat nën siglën e Partisë Socialiste, nuk do të ketë vend në listën e sigurt të socialistëve. Pra, i gjithë grupi i Partisë Socialiste do të hidhet në listën e hapur, me qëllimin e vetëm për të maksimalizuar rezultatin, sipas Ramës, për të marrë rezultatin më historik. Nëse ndonjë prej ligjvënësve të Partisë Socialiste ka pakënaqësi për këto ndryshime, brenda radhëve të tyre, Rama u tha se nëse s'duan të garojnë në listë të hapur, t'ia bëjnë me dije drejtuesve politikë të qarqeve. Cilido dhe cilado prej jush që nuk pranon të jetë në listën e hapur, duhet t'ia bëjë me dije drejtuesit ose drejtueses politike. Parimi themelor i, i listës së re do të jetë asnjë asnjë deputet në gjininë mashkullore, që ka marrë qoftë dhe një mandat nga Partia Socialiste nuk do jetë në listën e mbyllur. Është e drejta e kujtdo që nuk për arsye të ndryshme nuk dëshiron të jetë në listën e hapur, që ta thotë. Po duhet na thotë përpara që të mos jetë në listë dhe pastaj thotë jo po unë s'shkoj, jo po. Kjo është shumë e rëndësishme. Ë sepse parimisht luftën duhet ta bëjnë ata që kanë më shumë eksperiencë dhe që kanë marrë më shumë nga votuesit dhe nga Partia Socialiste. Të parët. Patjetër që në listën e hapur do të ketë dhe plot të rinj dhe plot të reja. Për të garantuar një garë të shëndetshme, kryeministri Rama la të kuptojë se të gjithë drejtuesit politikë të qarqeve do të jenë në lista të mbyllura. Edhe pse është përfolur shumë që kryesocialisti do të jetë në listën e hapur të Tiranës, pas arrestimit të Veliajt, vetë Rama thotë se ende nuk e ka marrë një vendim nëse do të futet apo jo në listë. E dyta, diskutimi ka qenë, unë e kam shprehur, hapur. Problemi që më duket se ka argumenti im, është që kjo do çorodiste gjithë procesin, sepse nuk do të nuk do të lejonte asnjë barazi shansesh në garë dhe Nga ana tjetër, nuk do të garantonte asnjë lloj drejtimi të vërtetë politik të garës, të ndeshjes nga ana nga ana jonë. Pasi drejtuesit politikë do të ishin të fokusuar për të marrë vota për vete dhe me një status më të veçantë do të krijonin pabarazi vetvetiu dhe do të çorientohej gjithë skuadra. Ndërkohë që skuadrat e qarqeve do të jenë super kompakte dhe duhet të kenë duhet të kenë drejtim politik dhe drejtuesit politikë duhet të garantojnë që të gjithë deputetët dhe deputetet që janë në garë të kenë një hapësirë të barabartë, sa më të barabartë. Dhe asnjë drejtues politik natyrisht nuk besoj kurrë që mund të futet në. referenca se për kë anëtarët e Partisë Socialiste dhe qytetarët. Me këtë skemë të re, kryeministri Rama thotë se synohet një transfuzion gjaku në Partinë Socialiste dhe figura të reja do të garantohen brenda listës së mbyllur. Këta janë më të rinj dhe më të reja dhe ftohen ose përfshihen për t'i dhënë një për t'i bërë një transfuzion të fuqishëm gjaku Partisë Socialiste dhe për ta bërë partinë më të vjetër dhe më të re në Shqipëri, duhet të jenë aty. Ndërkohë që të tjerët, pikërisht pse kanë qenë aty, duhet të jenë në fushë. Për të marrë sa më shumë vota për Partinë Socialiste. Synimet i ka të qarta, ku thekson se më 11 maj fitorja duhet për të vulosur integrimin e Shqipërisë në BE. 11 maj duhet të jetë vula e vullnetit popullor, për t'i dhënë mandatin e katërt Partisë Socialiste me një mbështetje si asnjëherë më parë, në mënyrë që ne të mbyllim procesin që të mos kemi asnjë luhatje, asnjë ditë të humbur, nëse humbasin muajin ajo dritare mbyllet, tha Rama. Deri në integrimin në BE, Rama thotë se garantja e vetme e reformës në drejtësi është Partia Socialiste. Nuk la pa ironizuar Sali Berishën duke thënë se këneta kërkon ta shkrijë SPAK. Ka shumë rëndësi kush qeveris në Shqipëri për të ardhmen e reformës në drejtësi dhe për të ardhmen e institucioneve të drejtësisë. Ne jemi garancia. Të tjerët e kanë thënë me zë të lartë dhe janë përbetuar që do kthejnë mbrapsht reformën në drejtësi dhe do shkrijnë institucionet e reja të drejtësisë dhe do neutralizojnë SPAK. Po e marr, ky është një shembull, po mund të marr edhe plot shembuj të tjerë, po po marr këtë që është më i prekshmi për opinionin publik. Kjo mund të bëhet vetëm nga forca që hallet e tyre me drejtësinë i kanë më të mëdha se sa lidhjet e tyre me interesin kombëtar dhe me interesin publik. Dhe këto forca janë të shpallura dhe i njeh gjithë Shqipëria dhe i njeh gjithë bota. Nuk ka truk mediatik dhe propagandistik, nuk ka turist që vjen me kush e di çfarë page nga Amerika për të bërë një makiazh trumpist të fushatës së atyre forcave që ndryshon këtë thelb. Ky është thelbi i ndarjes si dita me natën apo si nata me ditën mes nesh dhe kënetës, por ky është dhe thelbi që ndan Nëse Shqipëria dhe shqiptarët do ta shfrytëzojnë dritaren e hapur dhe do të bëhen anëtarë të Bashkimit Evropian duke i mbyllur negociatat në 2027-ën dhe duke hyrë në Bashkimin Evropian brenda kësaj dekade, apo nëse do mbeten si ndonjë shtet tjetër këtu në rajon që e ka të ardhmen komplet të paqartë. Ne nuk jemi Bosnjë Hercegovina. Ne jemi Republika e Shqipërisë dhe ne kemi të gjitha ato që na duhen për ta shfrytëzuar këtë dritare. Afati i fundit për dorëzimin e listave për kandidatë në KQZ është 12 marsi, ku partitë politike do të duhet të dorëzojnë 46 deputetë në listë të mbyllur dhe 140 të tjerë në listë të hapur. Do të vijojmë edicionin informativ me zhvillimet nga aktualiteti pas pjesëmarrjes në Panairin e Berlinit, kreu i industrisë së turizmit në Sarandë, Arben Çipa, në Blu Televizion ka shprehur dhe ka vlerësuar Panairin si një event shumë i rëndësishëm, jo vetëm për Shqipërinë, por gjithashtu edhe për qytetin e Sarandës. Sipas tij, së shpejti ky treg do të jetë i konsiderueshëm i shpërndarë edhe në territorin shqiptar. Pas pjesëmarrjes në Panairin e Berlinit, kreu i industrisë së turizmit në Sarandë, Arben Çipa, flet për Blu Televizion, duke vlerësuar Panairin si eventin më të rëndësishëm, ndërsa Saranda, sipas tij, u konsiderua si një destinacion i gjelbër. Ishte një panair sivjet i cili ka impresionuar të gjithë vizitorët. Madje çelja, ajo nata e parë ku ka krijuar përshtypje maksimale pozitive dhe padyshim edhe prezenca e kryeministrit në raste të tilla, të ministrave padyshim, përfaqësuesit më më të lartë të nivelit botëror të turizmit, të cilët dhe vendosin politika të cilat lidhen me preferencat e destinacioneve, Kjo bëri të mundur që një prezantim i Shqipërisë të ishte më se dinjitoz, jo vetëm për vlerat që ne normalisht kemi, por edhe për sintaksën e tyre, dhe unë personalisht do thoshja se të paktën 5 vitet e fundit, ku kam qenë pjesëmarrës në çeljen ose në hapjen e çdo eventi ku shtete përkatëse kanë pasur ftesën përkatëse, ky ka qenë prezantimi më dinjitoz. E pa dyshim e kompletuar edhe referuar politikës që ne ndjekim dhe tipologjisë që ne jemi fokusuar. Përveç se fakti se ishim më të privilegjuarit, ajo u le themi u kompletua edhe me vlerësimin si një nga bashkitë për trajtimin e zonës së gjelbërt, pra mënyra se si ne e trajtojmë, u publike dhe jo vetëm publike, po u bë prezantimi nga përfaqësuesit më të lartë. Ftesa nuk ishte thjesht një ftesë dhe prezencë, por ishte një ftesë për vlerësim. Çipa ndalet në interesin e lartë të operatorëve turistikë të pranishëm në panair për të bashkëpunuar më ngushtë këtë vit turistik e në vijim. Referuar tregut gjerman, pritshmëritë, sipas Çipës, janë që së shpejti ky treg të jetë konsiderueshëm i shpërndarë dhe në territorin shqiptar. U shoqërua kjo pastaj me pjesën praktike, me pjesën e panairit, me pjesën e pavioneve, të cilat normal aty është dhe normalisht aty është edhe pjesa përkatëse dhe ajo çka na intereson ne si operatorë turistik. Aty shohim prezencën e homologëve tanë, interesin e tregut përkatës apo dhe të partnerëve të tjerë, ku pa dyshim këtë vit ishte në nivelet maksimale. Tregu gjerman është treg shumë sensitiv, me standarde shumë të larta, që do të thotë se ne nuk është se nuk ofrojmë standarde edhe për tregun gjerman, por ata janë pak të zgjatur në kohë për vendimmarrjen e tyre që edhe Shqipërinë ta quajnë destinacion. Në nivel operatorësh, të cilët janë të interesuar për lëvizje të tureve kulturore, pra duke përfshirë territorin më interesant të Shqipërisë, ato kanë filluar vitet e mëparshme në mënyrë sporadike, pa një interes të ndryshuar, le të themi, në volumin e saj, por për sa i përket pushimeve për të shfrytëzuar diellin e Shqipërisë, duket sikur janë në nivele modeste akoma dhe jo me prezencë kështu masive të industrisë së turizmit. Mendoj se së shpejti edhe tregu gjerman do të jetë Treg i cili do të jetë konsiderueshëm i shpërndarë edhe në territorin tonë shqiptar. Nga fakti që ne patëm bisedime, shkëmbyem eksperienca, u përgjigjëm në disa dilema të cilat ata kanë pasur, mendoj se ishte momenti ku ne fillojmë negociata për t'i patur sa më shpejt në territorin tonë. Ndërkohë operatorët e Sarandës janë duke bërë rifreskimin e kontakteve elektronike me partnerët, duke shënuar kështu nisjen e punës nga terreni konkret me qasjen e re që morën nga Panairi Botëror i Berlinit. Personat me aftësi të kufizuar në qytetin e Vlorës, prej vitesh vuajnë mungesën e infrastrukturës. Sipas tyre, në Blu Televizion është shprehur në një intervistë kreu i shoqatës së tetraplegjikëve në Vlorë, Hysen Muhametaj. Ai thekson se problem për ta mbetet infrastruktura, pasi rampat në shumë institucione, por dhe në rrugët kryesore të qytetit mungojnë. Personat me aftësi të kufizuar mes problematikave të shumta para dhe tetraplegjikët në Vlorë sot hasin në mjaft vështirësi të lidhura kryesisht me infrastrukturën. Shqetësimi i përcjellë dhe nga kreu i kësaj shoqate në Vlorë Hysen Muhametaj, i cili pranon se me përjashtim të bulevardit kryesor në Vlorë mungojnë rampat dhe infrastruktura ndihmëse për personat me aftësi të kufizuar, edhe pse prej vitit 2015 është tashmë e shkruar në ligj përcaktimi i hapësirave ndihmëse për këtë kategori. Shoqata e para tetraplegjikëve këtu në rrethin e Vlorës, në vazhdimësi, po edhe në mënyrë shkresore nëpërmjet institucioneve jemi drejtuar shumë e shumë herë, në radhë të parë për infrastrukturën që është bërë pothuajse bajate në të folur e në të shprehur të kësaj pune, sepse nuk po shohim të ndërmerret ndonjë gjë, me përjashtim, unë e kam thënë mijëra, mijëra herë, të bulevardit kryesor. Flas, përgjërohem për qendrat e votimit, për këto, për ato, për infrastrukturë në institucione shtetërore që në bazë të një ligji që gjashtëmujorin e parë të vitit 2015 duhet që të gjitha institucionet në Republikën e Shqipërisë të kishin përgatitur infrastrukturën për personat me aftësi të kufizuar, sidomos para dhe tetraplegjikë. Gjë e cila edhe sot mbas 10 vjetësh nuk ka ndodhur. Në të gjitha segmentet e tjera, domethënë është e pamundur për të kaluar një person me aftësi të kufizuar, domethënë qoftë vetë, qoftë i shtyrë nga kujdestari nga mbrapa me atë karrigen me rrota, mund t'i këputen veshkat ose rrotat e karrocës në rrugën transballkanike, domethënë gradinot janë nga 10-15 cm të larta. Kështu që edhe ne në vazhdimësi kërkojmë që karshi kësaj kategorie duhet të ketë një farë kujdesi e një farë përkushtimi. Atje ku investohet, ku ndërtohet, unë e kam thënë me dhjetra herë, të ketë gjithëpërfshirje. Restaurohen, rregullohet lagjet e vjetra të Vlorës, ne nuk kemi akses për të kaluar. Nuk ke akses të vesh te bashkia, nuk ke një rampë absolutisht, që tek gjashtëkatëshi poshtë, ti dalësh dhe në krahun mbrapa, të dalësh dhe nga Karabashi, veçse duhet vesh nga spitali, edhe për të hyrë në krahun e sipërm. Sipas Muhametaj, kjo kategori përballet me situata problematike edhe për të shkuar në institucione, apo dhe në qendra votimi, pasi nuk ka asnjë strukturë ndihmëse për ta. Ndërsa një tjetër shqetësim lidhet dhe me institucionet shëndetësore, pasi personat me aftësi të kufizuar nuk mund të marrin dot shërbimin e nevojshëm. Ne kemi një status të firmosur të vulosur nga Kuvendi i Shqipërisë, që në vitin 2001. Ky status absolutisht nuk zbatohet për ne. Të flasim për qendrat shëndetësore, për shërbimet ambulatore që personat me aftësi të kufizuar para dhe tetraplegjikë duhet të kenë akses për të shkuar tek qendra shëndetësore në radhë të parë, te ambulanca kryesore e qytetit për të bërë një injeksion, për të mjekuar një plagë, për diçka Për problematikat që mund të ketë personi. Është e pamundur. Duhet të lajmërosh, e kam thënë edhe herë të tjera. Duhet të lajmërosh përgjegjësin e ambulancës, poliklinikës, për t'u hapur ajo dera që është bërë ajo rampa për të hyrë brenda dhe të marrësh shërbimin që duhet marrësh. Por i bëjmë injeksionet shumë e shumë herë edhe analizat e gjakut në anë të trotuarit, vjen infermieri na i merr. Para dhe tetraplegjikët në Vlorë një jetë mes problematikave të shumta, ndërsa në Vlorë kryesisht në infrastrukturë nuk ka asnjë ndihmë për këta të fundit, pavarësisht se gjithçka është e parashikuar në ligj, në qytetin e Vlorës mungojnë hapësirat ndihmëse për këtë kategori. Në qytetin e Vlorës numërohen shumë të huaj, të cilët janë jo vetëm për të pushuar, për të jetuar, po së fundmi edhe për të studiuar. Aktualisht në Vlorë numërohen rreth 300 studentë të huaj, kryesisht italianë që kanë zgjedhur të studiojnë në universitetet shqiptare, ashtu edhe në qytetin e Vlorës. Të huajt në Vlorë jo vetëm për pushime, për të punuar dhe jetuar, por tashmë edhe për të studiuar. Janë më shumë se 300 studentë të huaj, kryesisht italianë që sot kanë zgjedhur të studiojnë në universitetet shqiptare dhe Vlorë. Kanë preferuar Vlorën dhe për shkak të afërsisë gjeografike, por edhe të drejtat e studimit që ofrohen duke preferuar mbi të gjitha Fakultetin e Mjekësisë në degë të ndryshme. Për studentët italianë aktualisht Vlora dhe Shqipëria është një mundësi mjaft e mirë për të studiuar, por edhe për të jetuar. E gjejnë veten mjaft mirë në Vlorë, ndërsa pranojnë se kanë marrë edhe sugjerime nga bashkatdhetarë të tyre dhe sot studiojnë në Vlorë. Janë një komunitet i gjerë shtetasish italianë që e kanë gjetë mjaft mirë veten në Vlorë, ndërsa jeta përtej studimeve është edhe nën shoqërinë e shqiptarëve. Io sono provincia di Brindisi, quindi vicinissima, diciamo. Questo è il terzo anno che frequento questa università. Jam Francesca D'Apolito, vij nga provinca e Brindisit, jemi shumë afër me njëri-tjetrin. Ky është viti im i tretë në universitet këtu dhe studioj stomatologji. Erdha këtu dhe për mundësitë që të ofron Shqipëria në ndryshim nga Italia. Të hapen më shumë dyer këtu, por dhe fakti që jemi shumë pranë, nuk ndjejmë shumë vështirësi. Ne jemi mjaftueshëm këtu. Po, ka italianë. Me studentët shqiptarë ne shkojmë shumë mirë, bëjmë shoqëri bashkë. Kur të mbaroj studimet, besoj do rikthehem në Itali. Da Cellino San Marco e mi chiamo Osvaldo Martina, provincia di Brindisi. Studio odontoiatria e sono al terzo anno. Vij nga San Marco në Brindisi dhe më quajnë Osvaldo Martino. Jam në vitin e tretë, në degën Odontiatri. Kam zgjedhur Shqipërinë, pasi këtu të ofrohen më shumë mundësi studimi krahasuar me Italinë. Ka më shumë mundësi të programosh të ardhmen tënde. Pastaj edhe fakti që këtu jam ndier mjaft mirë, më duket sikur jam në shtëpi, pasi ka dhe shumë italianë të tjerë. Dhe nuk kam patur kurrë probleme. Edhe përtej studimeve, jeta shkon mjaft mirë, e qetë. A e mendoj të ardhmen këtu? Po në fakt çdo ditë. Të shohim se çfarë do të sjellë. Mio nome è Andrea Lanzilotti e vengo da Brindisi, da Carovigno in provincia di Brindisi. Che cosa studi qui? Igiene dentale al primo anno. Më quajnë Andrea Lanzilotti dhe vij nga Brindisi. Studioj higjienë dentare dhe unë jam në vit të parë. Erdha këtu edhe pasi u këshillova me miq të mi që kanë ardhur më parë për të studiuar këtu. Pastaj veç mundësisë për të studiuar këtu është dhe një klimë shumë e mirë, ushqimi fantastik. Ndihemi mjaft mirë edhe sepse ka një komunitet shumë të gjerë italianësh që jetojnë dhe punojnë. Vlora është shumë e ngjashme me vendin tim. E ardhmja? Ecën me shumë ritme, të shikojmë se si do të ndryshojë. Io sono Giada, eh, vengo dalla Sardegna e studio igiene dentale. Unë quhem Giada dhe vij nga Sardenja, ndërsa studioj në higjienë dentare dhe jam në vitin e parë këtu. Për fat të keq vendi im sot nuk të ofron mundësi dhe mendova një alternativë dhe Shqipëria është një alternativë shumë e mirë. Nuk kam patur probleme të ambientohem këtu pasi dhe ngjan shumë me vendin tim, por dhe këtu ka një komunitet të gjerë shtetasish italianë që jetojnë dhe punojnë, por dhe studiojnë. Ne bëjmë shoqëri me njëri-tjetrin, por dhe me shqiptarët ia kalojmë shumë mirë. Unë jam shumë e lidhur me vendin tim, por e ardhmja nuk dihet. Asnjëherë mos thuaj kurrë. Por, në Vlorë jo vetëm studentë të huaj, por edhe pedagogë italianë. Vincenzo Sgaro prej tre vitesh jep mësim në Vlorë duke preferuar Shqipërinë pas plot 38 vitesh në Itali. Pranon se sot Vlora dhe Shqipëria janë një mundësi mjaft e mirë edhe për faktin se këtu jeton një komunitet i gjerë italianësh. Questo è il terzo anno, però sono un abitudinario dell'Albania perché vengo in vacanza da diversi anni, quindi conosco un po' l'ambiente. Unë jam Vincenzo Sgaro dhe prej tre vitesh ndodhem këtu. Vlorën dhe Shqipërinë e njoh mjaft mirë edhe për faktin se këtu kam ardhur shpesh me pushime. Ndihem mjaft mirë edhe për faktin se jam ambientuar dhe njoh shumë shqiptarë. Prej shumë vitesh kam dhënë mësim në Itali, prej gati 38 vitesh dhe nisa këtu një eksperiencë të re. Nuk më merr shumë kohë, pasi në një javë i disiplinoj studimet dhe leksionet e mia dhe kam edhe kohë të lirë. Këtu është një mundësi shumë e mirë dhe një eksperiencë që ia vlen. Ka mundësi të shumta. Fakti është që këtu në Vlorë ka edhe shumë studentë italianë dhe leksionet i bëjnë në gjuhën italiane, pra nuk kam vështirësi në gjuhën shqipe. Por këtu edhe gjuha italiane njihet mjaft mirë nga të gjithë. Jam specialist në disa degë të ndryshme. Kam punuar dhe dhënë mësim prej shumë vitesh në Itali, ndërsa tani jam këtu në Vlorë. Në Itali kam punuar dhe në spitale prej shumë vitesh, ndërsa në Vlorë doja të rikthehesha pasionit tim, për të vijuar dhe për të dhënë mësim. Ndaj edhe ndodhem tashmë këtu. Jam mjaft mirë dhe veç meje ka edhe shumë italianë të tjerë, ndaj është më lehtë për ne. Vlora dhe Shqipëria një destinacion jo vetëm turistik. Tashmë të huajt e zgjedhin edhe si një vend për të studiuar, teksa është rreth 300 numri i studentëve të huaj në Do të vijojmë edicionin informativ të orës 14 me zhvillimet më të fundit të ndodhura nga rendi. Sipas një komunikate të policisë së qarkut të Vlorë, bëhet me dije se gjatë mbasdites së djeshme në lagjen Hajro Çakërri ka ndodhur një konflikt midis tre shtetas ku ka mbetur i plagosur edhe një 20 vjeçar. Ndërkohë që 20 vjeçari është përcjellë në spitalin rajonal të Vlorës për të marrë edhe ndihmën e parë, Ndërsa policia ka shpallur në kërkim dy shtetas të tjerë pasi mbi ta rëndon vepra penale plagosje e rëndë me dashje. Specialistët e sektorit të policisë rrugore në DVB Vlorë kanë arrestuar disa shtetas, një 64 vjeçar banues në Vlorë, i cili dyshohet se duke drejtuar automjetin tip Ford në gjendje të dehur në rrugën Demokracia, ka humbur kontrollin mbi drejtimin e tij dhe si pasojë është përplasur me dy automjete të parkuara. Një shtetas banues në Tiranë pasi u konstatua duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur, një 41 vjeçar banues në Vlorë pasi duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur, ka humbur kontrollin dhe si pasojë është përplasur me një shtyllë elektrike. Në vijim të veprimeve për konfliktin në lagjen Hajro Çakërri, falë administrimit të pamjeve filmike, u identifikuan edhe dy shtetas të tjerë të dyshuar si bashkautorë në dëmtimin me sende të forta të një 20 vjeçari, i shtruar në spital dhe tre shtetasve të tjerë të dëmtuar lehtë. Në përfundim të veprimeve, specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Vlorë, së bashku me 25 vjeçarin shpallën në kërkim edhe një 58 vjeçar dhe 41 vjeçar, banues po në Vlorë, për veprën penale plagosje e rëndë me dashje e kryer në bashkëpunim. Materialet iu referuan prokurorisë për veprime të mëtejshme. Rikthehet në qytetin e Vlorës edicioni i katërt i takimeve për gruan. Luiza Gega, Nila Hoxha si dhe Anxhi Çeliku janë gratë me profil të spikatur në vend, kanë qenë në fokus të takimit të zhvilluar në kuadër të festës së 8 marsit. Të pranishëm gra nga bota e biznesit, medias, por edhe politikës. Aktiviteti u konkretizua nga pikturat e mjeshtrit Agim Sulaj. Takimet për gruan në edicionin e katërt të tij rikthehet në Vlorë, në mjediset e Kral Hotel, protagonistë figura femërore të spikatura. Luizja, kampionja e artë që ka ngritur flamurin shqiptar në majat më të larta dhe ka frymëzuar brezat me forcën dhe përkushtimin e saj. Anila Hoxha, gazetarja e guximshme dhe zëri i pavarësisë mediatike në Shqipëri, dhe Anxhi Çeliku, ambasadore e promovimit të Shqipërisë si një destinacion i çmuar. Ndërsa i ftuari piktori i njohur Agim Sula, i cili me pikturat e tij ka kornizuar aktivitetin në nder të grave të shquara në kuadër të 8 marsit. Di moment që është problem, po them paktën në për pjesën emocionale, ai momenti që u shpalla kampion Europe, influencohem nga kushdo që është i suksesshëm në profesionin e tij dhe që e ka arritur me mund dhe sakrificë të jetë aty. A bëje një pyetje, ç'ke për të thënë. Por të gjitha rrëzohen dhe ja del mbanë. Faleminderit. Të pranishëm gra nga bota e biznesit, medias dhe politikës, intelektualë dhe deputetë. Aktiviteti i përvitshëm në nderim për figurën e gruas në Vlorë. Ndërkohë që fundjava artistike në qytetin e gurtë të Gjirokastrës ka sjellë një tjetër atmosferë me një aktivitet të organizuar nga banda e forcave të armatosura. Performanca e tyre ka mbledhur turistë të shumtë, por edhe vendas të cilët janë argëtuar dhe kënaqur në qendër të qytetit të gurtë. Fundjava artistike në Gjirokastër ka sjellë një tjetër atmosferë në pazar, organizuar nga banda e forcave të armatosura. Performanca e tyre ka mbledhur turistë të ndryshëm, por dhe vendas të cilët kanë shprehur interesim për këtë veprimtari. Zyle Rexha, flautiste dhe këngëtare në Big Band e Orkestrës së Forcave të Armatosura, ka thënë se aktiviteti është mirëpritur nga të pranishmit, ndërsa duhen më shumë të tilla për të gjallëruar edhe në këtë kohë qytetin. Si pjesë e një eventi koncertor, ne jemi sot në pazarin e Gjirokastrës. Ky vit i ri, ky sezon i ri për Big Bandin sjell një repertor shumë të larmishëm dhe ne jemi Big Band i Orkestrës së Forcave të Armatosura, pra shkurt Big Band OSFA. Dhe sot ndodhemi në pazarin e Gjirokastrës me një super atmosferë, me kaq shumë njerëz dhe me një kohë kaq të bukur dhe po kalojmë një super super ditë qytetin e Gjirokastrës. Për disa orë u luajtën pjesë të ndryshme muzikore me flaut, kitare e të tjera vegla muzikore nga banda e orkestrës. Fundjavat artistike janë pjesë e axhendës së veprimtarive kulturore me qëllim gjallërimin e pazarit përgjatë kësaj kohe, duke sjellë më shumë vizitorë në qytetin e gurtë. Do të vijojmë edicionin informativ me zhvillimet më të fundit nga sporti. Do të ndalemi tek ekipi i futbollit Flamurtari, i cili ka fituar përballë Kastriotit me rezultatin 2-1. Tri pikë shumë të rëndësishme për ekipin vlonjat në një ndeshje të luftuar në rrugë drejt Superligës për sezonin e ardhshëm. Flamurtari fiton 2-1 përballë Kastriotit në Vlorë në një ndeshje ku gjithçka është zgjidhur vetëm në minutat e fundit të saj falë një goli të shënuar pikërisht në minutat e fundit nga mesfushori Pjeshka. Tre pikë shumë të rëndësishme në një ndeshje edhe të tensionuar, ndërsa tashmë vlonjatët i afrohen edhe me dy pikë vendit të parë, por duke mbajtur distancën me vendin e tretë dhe duke vijuar rrugën drejt Superligës. Ka qenë një ndeshje mjaft e vështirë ajo e luajtur të dielën në Vlorë mes Flamurtarit dhe Kastriotit, ndërsa takimi nuk ka nisur mirë për ekipin vlonjat, teksa janë gjetur në disavantazh të një goli që në minutën e tretë të saj. Ka qenë pikërisht Hoxha për Kastriotin që ka kaluar në avantazh miqtë, ndërsa me rezultatin 0-1 është mbyllur edhe pjesa e parë. Pjesa e dytë ka qenë totalisht e dominuar nga ekipi i Flamurtarit, ashtu si dhe 45 minutat e para, por ndërkohë nga ana tjetër ekipi mik ka bërë ç'është e mundur për të dalë me të paktën një pikë nga stadiumi i qytetit të Vlorës. Në minutën e 69 është Shkurtaj, i cili do të realizojë edhe golin e barazimit, ndërkohë që rastet për ekipin e Flamurtarit kanë qenë të shumta në këtë takim. Megjithatë, goli i fitores për ekipin vlonjat do të vinte vetëm në minutën e 95, që është realizuar nga mesfushori Pjeshka, duke i dhënë fitoren Flamurtarit në shifrat 2-1. Një ndeshje mjaft e luftuar për Flamurtarin, që ka djersitur shumë për të arritur te tre pikët, por gjithsesi është një fitore me shumë vlera pasi e ngjit ekipin vlonjat në kuotën e 65 pikëve. Me këtë fitore, ekipi i Flamurtarit i afrohet Vorës së vendit të parë me 2 pikë diferencë, ndërsa ruan në 7 pikë diferencën me vendin e tretë që mbahet nga ekipi i Besës. Pas ndeshjes, trajneri i Flamurtarit Andrea Agostinelli ka vlerësuar shpirtin e lojtarëve të tij, duke theksuar se ishte një ndeshje mjaft e rëndësishme dhe që fitorja vlen shumë. Una vittoria difficile, abbiamo preso i tre punti in fondo, è importante che abbiamo preso i punti. Sì, guarda, io voglio ringraziare oggi i ragazzi proprio personalmente perché hanno dimostrato di essere un gruppo straordinario a dir poco. Dua në radhë të parë të falenderoj çunat sepse kanë treguar një karakter. Të them të mrekullueshëm është pak. Ata janë kryesorët që duhet të falenderoj. E voglio ringraziare anche il pubblico perché alla fine l'ho visto insieme a noi gioire per questa partita di, di grande sacrificio. Dua edhe të falenderoj dhe publikun, tifozat që në fund u entuziazmuan me bashkë me ne dhe na mbështetën shumë. Perché come, no, come, come no, noi lo sappiamo, ma lo sanno ancora meglio loro che questo è un campionato dove c'è, ci sono le altre squadre tutte contro il Flamurtari. Uh, Çunat e dinë, po e dinë të gjithë që janë ka ekipe që janë të pothuajse të gjitha kundra Flamurtarit. Noi non abbiamo mai avuto una partita che la squadra avversaria abbia giocato in modo eh, lento, ma abbia sempre fatto la guerra e la partita della vita. Ne s'kemi pasur kurrë një ndeshje që ekipi kundërshtar të të loste pak lehtë, gjithmonë kemi bërë luftë edhe luftën botërore. E per questo che sono ancora più orgoglioso dei ragazzi. Dhe për këtë jam akoma më krenar për çunat. Janë edhe disa javë deri në fund, si e shikon luftën, Vora ka barazuar sot. Sono ancora sei settimane fino al fondo, il nostro Vora ha pareggiato oggi. Sì, ma voi pensate che siano amichevoli ogni volta che andiamo a giocare? Oramai noi eh, lo sappiamo che fino all'ultimo per noi, a noi ci faranno la, la guerra, tra virgolette. Ju mendoni se do, do ta kemi të lehtë deri në fund, deri në fund ne do ta bëjmë luftën, do të Ma noi, ma noi ci riusciremo a fare quello che ho detto il primo giorno che sono arrivato qua. Ne do t'ia dalim atë që kam thënë që ditën e parë kur kam ardhur. Nga ana tjetër, trajneri i Kastriotit, Hima ka theksuar se kjo ishte një ndeshje shumë e rëndësishme për Kastriotin, por në fund bënë diferencën kualitetet e Flamurtarit që merituan fitoren. Një takim i humbur në fund, një ndeshje nëse mund të themi më shumë se e luftuar. Po, siç thatë edhe ju, kur goli i humbjes vjen në minutat e fundit, sikur, sikur djeg më shumë, por i kishim përballë një, një Flamurtar të fortë, normalisht, të mirë investuar, dhe s'mbetet asgjë tjetër veç që ta uroj për fitoren dhe t'i uroj sa më shpejt ta shohim në Superligë. Ka ndryshuar gjë nga Kastrioti, sepse sot kemi parë një Kastriot që mund të luftonte edhe për vendet e para. Kemi, kemi është kam një muaj në, në Krujë, e munduar të punojmë fort, kemi, kemi bërë ndeshje të mira, por edhe fatin s'e kemi pas në veti, por tani gara është e rrezikshme, e, e fort, edhe, edhe nga poshtë, duke parë edhe ekipet kundërshtare, ekipet që kemi afër kanë fituar. Që pikërisht për këtë arsye luftuam, nuk arritëm. Prisni Vorën javës tjetër, do të shikojmë të njëjtin Kastriot si sot në Vlorë? Normalisht që po. Kemi, kemi ndeshje fort dhe është një finale për ne. Ndeshjen e radhës, ekipi i Flamurtarit në kampionat do ta luajë fundjavën e ardhshme, ku do të udhëtojë drejt Lushnjes në një ndeshje tjetër të rëndësishme me qëllimin për të marrë tre pikët. Ndërkohë që ekipi i Orikut në futboll, një tjetër fitore në rrugën drejt kategorisë së parë, që është edhe objektivi i këtij sezoni. Oriku ka fituar në transfertë ndaj Shkumbinit me rezultatin 2-1. Me objektivin drejt kategorisë së parë, ekipi i Orikut ka dalë me tre pikë nga transferta e Peqinit, ku ka fituar përballë ekipit vendas të Shkumbinit në shifrat 2-1, një ndeshje e cila është vendosur në pjesën e dytë të saj. Teksa që në minutën e tretë, ekipi i Orikut do të gjejë golin e avantazhit, ndërsa do të arrijë të realizojë me mbrojtësin Gjinaj. Megjithatë, vendasit e Shkumbinit kanë arritur të barazojnë rezultatin në minutën e 19 me Pizarron. Ekipi i Orikut ka dominuar krejtësisht takimit edhe pse ai luhej në transfertë, ndërsa në minutën e 87 Gjoka shënon edhe golin e fitores, duke i dhënë kështu ekipit të Orikut tre pikë shumë të rëndësishme. Ekipi bregdetar ka dalë me fitoren 2-1 nga fusha e Peqinit, e cilësuar si një nga transfertat më të vështira. Me këtë fitore, ekipi i Orikut vijon të mbetet dy pikë larg Luftëtarit që kryeson renditjen e kategorisë së dytë në grupin B. Megjithatë, për ekipin e Orikut vijon tashmë të mbetet objektiv ngjitja në kategorinë e parë, teksa janë për të luajtur të paktën edhe katër takime, ndërsa ndeshjen me Luftëtarin do ta luajë pas disa javësh pikërisht në fushën sportive të Orikut. Fitorja e arritur në Peqin është mjaft e rëndësishme për objektivat që ka ekipi i Orikut për këtë sezon, i cili është duke bërë një paraqitje mjaft të mirë. Do të vijojmë me edicionin me zhvillimet nga rajoni dhe bota, do të ndalemi në Gjermani, ku në aeroportin e Gjermanisë janë anulluar të gjitha fluturimet për shkak sepse punonjësit e këtij aeroporti janë ngritur në një protestë duke bllokuar kështu edhe aktivitetin e udhëtimeve. Shkak e kësaj proteste janë bërë pagat. Aksioni industrial i udhëhequr nga sindikata Verdi filloi papritur të dielën në aeroportin e Hamburgut, përpara se të zgjerohej në një grevë mbarëkombëtare. Qindra fluturime janë anuluar në të gjithë Gjermaninë, pasi punonjësit e aeroporteve organizojnë një grevë mbarëkombëtare për shkak të pagave. Aksioni industrial i udhëhequr nga sindikata Verdi filloi papritur të dielën në aeroportin e Hamburgut, përpara se të zgjerohej në një grevë mbarëkombëtare. Pasagjerëve në Frankfurt, Mynih, Berlin dhe qendra të tjera kryesore u është kërkuar të mos udhëtojnë në aeroporte me shumë fluturime të anuluara. Verdi, i cili përfaqëson punonjësit e sektorit publik dhe transportit, është në një mosmarrëveshje të vazhdueshme mbi pagat dhe kushtet e punës. Mediat gjermane raportojnë se mijëra fluturime mund të anulohen gjatë ditës, duke ndërprerë udhëtimin për më shumë se 500.000 pasagjerë. Lufthansa, qendra kryesore e së cilës është në Frankfurt, konfirmoi vonesa dhe anulime në të gjitha linjat ajrore të saj, ndërsa aeroporti i Mynihut paralajmëroi për një orar të reduktuar shumë të fluturimeve. Katja Brom, zëdhënëse e aeroportit të Hamburgut, ku të 143 nisjet e planifikuara të hënën tashmë janë anuluar, tha se Verdi ishte i pandershëm të thërriste një grevë pa paralajmërim në fillim të sezonit të festave. Një zëdhënës i Verdit pranoi se greva do të prekte shumë njerëz, por u tha mediave gjermane se shkaktimi i përçarjes ishte i nevojshëm për të nxjerrë një ofertë më të mirë nga punëdhënësit. Të tjera zhvillime vijnë nga bota, administrata Trump beson se udhëheqja e Ukrainës është gati të ecë përpara në kërkesën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në një proces armëpushimi për Rusinë. Sekretari amerikan i Këshillit të Sigurisë Kombëtare pritet të mbërrijë në Arabinë Saudite për bisedimet e së martës me homologët e tyre ukrainas. Administrata e Trump beson se udhëheqja e Ukrainës është gati të ecë përpara në kërkesën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për një proces armëpushimi me Rusinë. Sekretari amerikan i Shtetit Marco Rubio dhe këshilltari i Sigurisë Kombëtare Mike Waltz do të mbërrijnë në Arabinë Saudite për bisedimet e së martës me homologët e tyre ukrainas. Ekipi ukrainas do të përfaqësohet nga shefi i zyrës së Zelenskit, Andriy Yermak, këshilltari i Sigurisë Kombëtare i vendit, si dhe ministrat e Jashtëm dhe të Mbrojtjes. Presidenti Donald Trump ka rritur presionin ndaj homologut të tij ukrainas Volodymyr Zelensky për të pranuar kërkesat e tij për një armëpushim të shpejtë me Moskën, por pa ndonjë zotim të menjëhershëm për një garanci sigurie nga SHBA. Dhjetë ditë më parë, të dy u përplasën publikisht në Shtëpinë e Bardhë, me Trump që pretendoi se Zelensky nuk ishte gati për t'i dhënë fund luftimeve. Zelensky ka qenë nën presion të fortë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të bërë lëshime përpara çdo bisedimi të paqes, ndërsa ai ka kërkuar garanci të forta sigurie për Kievin, duke theksuar se Putin ka shkelur marrëveshjet e mëparshme të armëpushimit. Të nderuar shikues të Blu Televizion, me zhvillimet nga bota ne kemi ardhur në fund të edicionit informativ të orës 14. Ju falenderoj për vëmendjen, shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Bashkë mirupafshim!